Tohet brezi i tretë sot nga të rinjtë. Brezi i tretë. Ja. Ja. Pse mendoni se nuk po respektohet? Keni hasur vetë raste të tilla që e Po, keni parë? po, kemi parë. S'kemi. Pse mendoni se ka ardhur ky ndryshim tek të rinjtë që dikur i respektonin shumë më të Ishe, i respektojmë, shumë i respektojmë, po tashina u bon të rinjtë nuk respektojnë të rinjtë. Ca ikin, ca ikin jashtë shtetit, janë ashtu. Pse mendoni që ka ardhur ky ndryshim? E di, kujton, e di pse ka ardhur, nga të rinjta nuk e nuk. E kanë marrë vetë në dorë të rinjtë. Nuk pyesin. Nuk pyesin ma. Se ndaj që janë dhe jashtë shtetit e ashtu. E kanë marrë mbrapsht perëndimin, pjesën e lirisë. Po, po, po. Po. Neve, mosha jonë, neve duam mirë, pa ata duan edhe më mirë ande. Ikin Ju jashtë ja doni shtetit. të mirë, Ja a? duam aq sa s'ka, si duam ne. Të gjithëve, jo, Jo vetëm për jo vetëm për veten teme, për fëmijët e mi, po për tërë Zotin, për tërë Zotin. Rashtë, ja. më të mirë.